Bugjeti zhvillimor që siguron baza solide për perspektivën e ekonomisë dhe standardet më të mirë të qytetarëve ishte vlerësimi për i përbashkët i kryeministrit Dimitar Kovacevski dhe ministrit për financa Fatmir Besimi gjatë prezantimit të buxhetit për vitin 2024. Buxheti për vitin 2024 është projektuar në 343.6 miliard të denar ose 5.5 miliard euro kurse deficiti është zvogluar dhe propozohet nivelli prej 545 milion euro. Vitin e ardhshëm pritet rritje për shpejtuar ekonomike prej 3.4% të shoqruar me investime më të mëdha dhe rrimëkëmbje ekonomike. Kontribut më të madhë pritet të kenë bruto investimet e vendit. Mbështetje për rritje do të jetë edhe për kraja nga sektori privat. Rime këmbje e partnereve trektar, Gjermaniz dhe Bashkimit Europian pozitivisht do të ndikoj në rritjen. Shkallë e inflacionit pritet të stabilizohet në 3.6%. Në vitin 2024 pritet rritja punësimeve për 2%. Rritja nominale e pagave projektohet në 8.4%, thad Dimitar Kovacevski, kryministeri Macedonisë e Verjut, Ministri për Financa Fatmir Besimi theksoj se gjatë kohës e krizave është të vështirë të bëhen parashikime duke paralajmruar se deri në fund të vitit do të ketë edhe një shpërndarje të parave në bugjetin për vitin 2023. Kriza e qmimeve dhe turbulenca gjostrategike nuk kanë betur pa implikime në suaza globale, kurse kanë gëditur edhe ekonomin tonë. Fondi Monetar në dërkumtar dhe Banka Botrore e ndanë një rrugë, shpesher konsultohen kurse kanë projekcionet të ndryshme që ndryshojnë shumë vështirë para shikohen, tha Fatmir Besimi. Kanë reaguar nga vëmëro dëpëmëneja, si pas tyre, Macedonia po zhytet në borgje duke potencuar se të gjitha bugjetet nga viti 2018 deri në 2024 nuk kanë pasur asnjë efekt. Autoritetet e qeverisë paralajmëruan realizimin e përshpejtuar të projekteve infrastrukturore, tërheqjen e kompanive të huaja, mbështetje për kompanitë vendore dhe rrugën reformuese drejt Bashkimit Evropian.